Aja nuk është mirë, është duhet për një herë me vëndu ministrë shëndetësisë. Mirë, po këto janë kalkulime politike, cilat ne nuk i dim, arsyet nuk i dim, edhe natyrisht që mund të më ngjo gjithçka edhe me s'mu akuzu kërkush, për kur gjë. Këto janë kalkulime politike, po thamë cilat ne nuk i dim. Gjendja është katë, mes më thonë katastrofë, nuk është e mirë. Është e mirë, sepse njerëzit ende po punojnë, po marrin rroga, njerëzit e smurë përshërohen, qysh përshërohen, me qëfar metoda, me qëfar sene, ne nuk e dim, sepse nuk jemi aty. Mirë po, një shëndetësi normale, sotin shekullin 21, duhet me konë krejt tjetër për i kësaj shka është. Mirë po, në sistemin tonë të pas luftës, fillun me u bëhet degradimet jashtëzakonshme në shëndetësi, fillun me u kryu klinika private, me u kryu klinika private për njerëzve që kanë punu në sektorin publik. Që kanë bëhet ta? Për me përfitu, ne më përfitu materialisht, kanë punu edhe në ndërmarrje shoqërore që është shpitali, po kanë bëhet dhe klinika private. Shumicën e barnave kanë marrë në sektorin shoqëror, i kanë mjeku njerëzit me qato barnë të cilat, me së më thonë, i kanë vjetë dhe i kanë marrë. Se për më vjenë kesh për mjek me thonë që i kanë vjetë, po ato qërdo që na të ju thëmë, ato e në hajni. E me qato i kanë ndëtu klinikat private edhe kanë fillu me punu edhe këne edhe anene e kanë përfitu vetëm ata. A njerëzit, Kosova ka humë edhe shëndësia ka humë. Se së mund është një euro me nda në gjysë e me ku një knaqën me një gjysë euro. E një gjysë euro me shku në gjepë tjetër kunjë. Mi për të na pëngjojën gjithka për një arsyt vetëme që na nuk kemi gjysi. Gjysia të na është zero. Prej 20 vjetë e këmene, gjysia të na është zero. Aleksandr Ndullumezi ka qenë, edhe në sistemin e kalum, ka qenë gjyshtarë, bile dhe kujtarë gjyqit. Mirë po u shëndru krejtën tjetër kërë bo kërëtar i gjysis mas luftës. I njeti njeri u shëndru njeri tjetër. Atëherë s'ka guzu me bo madhëvërzime, këtu ka mujtë me bo madhëvërzime sa donë me e gjyku kënë donë e mes me e gjyku kënë nuk e donaj. Po Arben Vetia ka qenë njeri shkëllqyshëm edhe është njeri shkëllqyshëm. A e ka tregu vetën edhe në kuvenë sa ka qenë, a e ka tërgu vetën edhe gjatë pandemisë, të gjitha veprimet kryesore për ne kanë fillu për e ti, e janë vazhdu për ministri tjetër, mi për e ka qenë ideator i gjdo gjaje pozitive gjatë kësaj kohë në shëndetësinë e Kosovës. Lajmi.net